Ky emision është një edicion special I cili synon, një edicion jashtë atij të përjashtëm, I cili synon të sqaroj ose të shpjegoj disi më mirë një problem mjaft të mpret, sidomos ekonomik, por një problem që do të ketë impakt në gjithë shoqërinë shqiptare, dhe që ka lidhje me negocimin e javëve të fundit midis delegacionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Qeverisë Shqiptare për nënshkrimin e marrëveshjes së re 3 vjeçare midis FMN-së dhe Shqipërisë. Pra një marrëveshje e cila do të jetë e shtata e nënshkruar midis dy vendeve që nga viti 1990 e një e në vazhdim. Gjithsesi, për të folur në terma më konkret, se cilat do të jenë impaktet konkrete që do të ketë kjo marrëveshje në jetën ekonomike dhe në shoqërinë shqiptare, janë sot të ftuar Ministri I Financave Ridvan Bode, mirëmbrëma zoti Bode. Mirëmbrëma. Guvernatori I përgjithshëm I Bankës së Shqipërisë, zoti Ardian Fullani, mirëmbrëma zoti Fullani, si dhe drejtuesi I delegacionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar që drejtoi këto negociata, zoti Istvan Székely. Mirëmbrëma. Sigur se thash që në fillim, pjesa kryesore do të jetë shpjeguese lidhur me atë impakt që do të ketë në ekonominë shqiptare dhe në shoqërinë, në gjithë shoqërinë shqiptare kjo marrëveshje. Do ta nisem me ju zoti Bode. Kam një pyetje, do t'ju lutash të tretë pranishmëve që të jenë sa më konkret në përgjigjet e tyre, të kemë parasysh që publiku nuk është aq I specializuar në çështje ekonomike, kështu që të fokusohemi në ato probleme që janë të prekshme për të gjithë. Cili është roli I FMN zoti Bode në vende si Shqipëria? Ne pas një diskutimi rreth 2 javësh, arritëm në një marrëveshje mirëkuptimi midis Qeverisë Shqiptare, Bankës Shqipërisë dhe misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, një marrëveshje bashkëpunimi 3 vjeçare. Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore asistojnë në gjithë vendet e tranzicionit dhe në vendet tjera që janë po ashtu në periudha zhvillimi, dhe kanë për mision për të garantuar që politikat e ndërmarra nga qeverit të mund të mos shkaktojnë efekte të tilla që mund të destabilizonin në mënyrë ciklike ekonominë e vendit, pra të ruajnë një stabilitet makroekonomik, të garantojnë një stabilitet makroekonomik. Ende Shqipëria vazhdon të asistohet nga Fondi Monetar Ndërkombëtar me këto marrëveshje të mbikëqyrjes për të garantuar stabilitetin makroekonomik dhe për të nxitur ritmet e larta të zhvillimit ekonomik të vendit, dhe për një periudhë kohe mendoj se do të jetë e nevojshme, do të jetë e domosdoshme. Vështirësia qëndron në faktin që objektivat ambicioze të qeverive të mund të vendosen në një fokus të kontrolluar nga pikpamja e efekteve që mund të japin në periudha afat shkurtra, në mënyrë që politikat e ndërmarra të mos sjellin destabilizim të treguesve makroekonomik, të shmanget çdo lloj efekti I menjëhershëm që mund të vijë nga politika të tilla që synojnë, si thua, përmirësime rrënjësore apo përmirësje të mëdha. Dhe pikërisht edhe në kuadrin ton të këtyre negociatave, këtu ishte edhe njëri prej problemeve. Ne kemi qenë dhe mbetemi të disponuar për të garantuar një marrëveshje 3 bashkëpunimi, pasi ekzistenca e një misionit Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe një marrëveshje të tillë është një garanci më shumë për donatorët e ndryshëm që vazhdojnë të asistojnë Shqipërinë me donacione dhe me kredi, ndihma dhe kredi, dhe që për periudhën e ardhshme po ashtu do vazhdojnë të mbeten relativisht të gjëra. Prania e FMN-së është më tepër një ndihmë konkrete ekonomike zoti Bode apo është një garanci për investitorët tjerë? Prania e FMN-së është një garanci që investitorët e huaj, që donatorët e huaj, që bankat e huaja që japin kredi për Shqipërinë kanë lidhur me perspektivën e zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të vendit. Pra, është si thua një mas sigurie që gjithë implementimi I politikave qeverisë do të zhvillohet brenda një marzhi sigurie të mjaftueshëm, që gjithë secili prej investitorëve, qoftë privat apo publik,
të jeti garantuar në suksesin e investimeve që të edhe në Shqipëri dhe në garancin e kthimit të investimeve të edhura, pasi ekonomia do të vazhdojë të jetë e mbikëqyrur dhe të gjithë masat që ndërmerren nga aktorë të ndryshëm, sidomos qeveria, do të jenë po ashtu të fokusuar në të njëjtin objektiv, pra të garantojnë që ambienti do të jetë i sigurt, që rritja ekonomike do të vazhdojë të jetë permanente, edhe pse mund mos jetë në objektivat që preferon programi i qeverisë, që normat e interesit do të jenë nën kontroll, që inflacioni po ashtu do të vazhdojë të mbetet i kontrolluar, pra është një tërësi instrumentash që garanton, si thua, një stabilitet të arritur, ose që synon një stabilitet të rritë, vendosin në një ekuilibër të ri, po gjithsesi që të jetë përsëri nën kontroll dhe stabil, që nuk sjell, si thua, çrregullime të mëdha në ambientin ekonomik dhe shoqëror të vendit. Zoti Székely, a ka qenë i lehtë ky negocim krahasuar me ato të tjerat që FMN-ja ka zhvilluar me qeverinë shqiptare? What we experienced here is Ajo që kemi eksperimentuar këtu është very strong collaboration. një bashkëpunim shumë i ngushtë. I think it was a very frank and very honest discussion. Mendoj se ka qenë një bashkëpunim shumë i drejtë për drejtë. There were many issues we had to discuss and Patëm there's shumë gjëra enormous për information diskutuar. we request from the government Dhe when we shumë arrive. informacion që ne kërkuam nga qeveria, But what we experienced here is a very por strong ajo, ownership por ajo of që reform neve ideas. pam këtu ishte një iniciativë shumë e mirë nga autoritetet. Anybody I talked to always named the reforms we also think are important as their own priorities. Dhe sa herë që ne kemi biseduar për reformat e caktuara, gjithmonë kemi gjetur nga autoritetet atë dëshirën dhe mirëkuptimin që këto janë reforma që ato duhet të ndërmarrin. What we see there is a very strong intention to continue with reforms. Dhe ne shikojmë një qëllim për të vazhduar me reformat. I think this is the environment where we can help a lot the country by providing a consistent framework. Dhe mendoj se ky është një mjedis i duhur për ta ndihmuar një vend për të patur kuadrin e duhur dhe të sigurojmë që politikat e ndryshme në një program shkojnë në të njëjtin drejtim, Which are actually the priorities of the government. të cilat janë në fakt prioritetet e qeverisë. Cili është thelbi i kësaj marrëveshje? What is the essence of this agreement? There are two major components of this program. Ka dy komponent kryesor të këtij programi. One part which Minister Bode described, which is Një there pjesë to që provide shpjegoi stability to Ministri markets. Bode, që është për t'i provuar tregjeve që këtu ka një Which stabilitet. basically includes the budget is under control and everybody understands what the government will do on the fiscal front. Që do të thotë që buxheti dhe politika fiskale është në kontroll dhe aktorët e tregut e kuptojnë çfarë po ndodh, dhe në anën tjetër politika monetare është në një kuadër të duhur për politikën monetare që siguron stabilitet çmimesh. Dhe ky është ambienti në të cilën bizneset mund të lulëzojnë, biznesmenët të kenë përfitim dhe të mos kenë frikë për mungesën e stabilitetit apo luhatje shumë të mëdha në ekonomi. Dhe kjo e ndihmon shumë vendimarrjen e biznesit dhe investimet. Zoti Fullani, a ka më nevojë Shqipëria për kujdesin e Fondit Monetar Ndërkombëtar? Sinqerisht, unë jam një dëshmitar i 15 viteve të fundit të negociatave me Fondin Monetar dhe është, të thojë, një privilegj. Dhe historia tashmë me Fondin është shkruar si një histori e suksesshme për Shqipërinë dhe kjo i dha garanci Shqipërisë në mbledhjen e fundit të bordit drejtorëve Fondit Monetar për ta kaluar Shqipërinë në një stat tjetër, një stat më të zhvilluar dhe në stadin e fundit, do të thoja, të një marrëveshje të këtij lloji me FMN-n. Shqipëria mas 3 vjetësh nuk do të ketë më nevojë për një marrëveshje, por fondi do të vijë një herë në vit ose 2 herë në vit për të bërë një vështrim të radhës, për të dhënë sugjerimet, komentet dhe për të parë perspektivat e zhvillimit ekonomik të vendit. Duke qenë e këtij lloji, kjo marrëveshje është mjaft e rëndësishme, sepse siç thanë dhe zoti ministër dhe zoti Székely, kjo vë bazat për një stabilitet makroekonomik, për njëkohësisht përgatit Shqipërinë për një stat tjetër. Unë do thoya që Shqipëria do ta krahasoja Shqipërisë sot, ekonominë shqiptare sot si një pako, e cila ka nevojë përveç kartonit të mbështillet me drasat përkatëse, por prap ka atë shenjën. Pako fragile. Po, ka atë shenjën fragjile ose handle with care, mbaje me kujdes, sepse ka akoma vulnerabilitete, ka akoma, si thuash, pozicione të dala para riskut, të cilat me këtë marrëveshje ne pretendojmë t'i zbusim
dhe ta përgatisim të pako me një veshje më të bukur, ndoshta dhe mi kordele, që gjatë kësaj periudhe tranzitore të bëhet gati për Komitetin Evropian. Cilat besoni, zoti Bode, se janë pikat më dobta të ekonomisë shqiptare? Po të flasim për pikat dobta, mbase do të listonim një numër shumë të madh. Po të flasim për ekonominë dhe do të bëjmë diferencë midis ekonomisë publike, midis financave të shtetit dhe ekonomisë reale, ekonomisë të rësikurse dhe ekonominë monetare. Mendoj që në tërësi ekonomia shqiptare ka probleme. Problemet më të mëdha kanë të bëjnë me konkurshmërinë e saj. Sa është kompetitive ajo, sa është e hapur. Si funksionon tregu, janë rregullat e tregut tilla që mundësojnë që përmes konkurencës të mund të garantojnë ecjen përpara dhe që gjithçka që ndodh në këtë treg të vijë thjesht prej konkurencës dhe prej sidosh kapacitetit që ka në mënyrë individuale bizneset për të fituar lojën e tregut. Pra, garantimi i rregullave të tregut përbën elementin më të domosdoshëm sot për sot për ekonominë shqiptare dhe kjo është një pikë lidhje midis detyrës qeverisë të shtetit nga njëra anë dhe sjelljes së bizneseve nga ana tjetër. Mendoj që ekonomia shqiptare po ashtu ka nevojë që gradualisht duhet përgatitet për të dalë në tregun ndërkombëtar. Pra të jetë konkurruese jo vetëm brenda për brenda, të garantojë rregullat e lojës konkurrencës brenda, por gradualisht duhet konkurrojë në tregjet rajonale dhe pastaj në tregjet europiane. Është e mundur kjo realisht? Sigurisht i do të përgatitet vendi për të bërë mundur kjo. Ne nuk mund të jemi pjesë e ekonomive rajonale apo ekonomive europiane nëse nuk do të jemi pjesë e konkurrencës në të njëjtin treg. Fakti që Shqipëria vazhdon të ketë, si thuash, lidhjen me këto tregje, kryesisht përmes importeve dhe jo përmes eksporteve, pra kryesisht përmes blerjeve dhe jo përmes shitjeve, tregon që ekonomia shqiptare ka probleme me përgatitjen e standardeve të saj për të qenë kompetitive në një treg më të gjerë. Dhe kjo po ashtu përbën një objektiv të programit ton si qeveri, po edhe të programit bashkëpunimit me Fondin Monetar, të një pjesë reformave që kemi parashikuar në këtë paketë, e cila synon gradualisht drejt strategjive, drejt eksporteve, drejt shitjeve në ekonominë shqiptare, që ka do të garantonte një bilans tregtar më të favorshëm dhe do të bënte të mundur që gjithnjëherë më shumë investimet në Shqipëri apo investimet që vinë nga jashtë prej kapitaleve të huaja të mund të gjejnë, si thuash, një ambient që të krijojë kushte dhe mundësi që gradualisht të dalin nga guacka e vetë mjaftueshmërisë, e vetë ekzistencës, për të qenë kompetitiv, për të qenë po ashtu të hapur. Sigurisht ne kemi probleme të tjera, problemet e ekonomisë shqiptare lidhen me infrastrukturën në funksion të saj, ku pamjaftueshmëria energjetike dhe krizat ciklike sektori energjetik luan një masë të madhe, aq sa na shkruaj bindja që cikli i krizave të ekonomisë shqiptare nuk varen nga vetë fazat e zhvillimit të ekonomisë, sa nga imponimi nga shoku që pësojnë her pas here prej krizave dhe krizat energjetike kopjojnë në një farë mënyre krizat e ekonomisë, pra i vendosin në mënyrë si do bëhet konkurruese ekonomia shqiptare, zoti Bode, në një moment kur kriza energjetike e ka futur thuajse në një lloj kolapsi? Aq më tepër konkurruese me ekonomitë e huaja. Absolutisht. Ne na krijohet kjo bindje dhe ky paralizëm, unë e bëra pak para jush për këtë paralizëm, sepse kështu në fakt reagon ekonomia shqiptare ndaj këtij elementi, por edhe zgjidhja e krizës energjetike nuk do të thotë zgjidhje përfundimtare e problemeve që ka ekonomia shqiptare. Ne shpresojmë dhe besojmë që problemi i pamjaftueshmërisë energjetike të Shqipërisë në një moment do të kapërcëhet dhe shumë afër mund të jemi si thuash në kapërcjell të kësaj krize ciklike, por megjithatë kjo nuk do të thotë se ekonomia shqiptare në momentin që zgjidh krizën energjetike do të jetë një ekonomi e cila bëhet e gatshme për konkurshmëri, shumë tepër se kaq. Kërkesa për të qenë kompetitive ekonomia shqiptare në tregun rajonal dhe në tregun evropian. Çfarë mund të bëjë sipas jush qeveria për ta zgjidhur krizën energjetike? Ka një program, ka një plan qeveria shqiptare dhe jemi duke diskutuar edhe me Bankën Botërore që është financuesi kryesor i sektorit energjetikës në Shqipëri dhe me donatorë tjerë të huaj. Dhe në këtë kuadër marrëveshje bashkëpunimi edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar ka masat të përcaktuara për çfarë do bëjmë për të shëndoshur gjendjen energjetike dhe besoj që implementimi me sukses i këtij programi do të thotë kapërcimin përfundimisht i problemeve të krizës energjetike në Shqipëri, që do të thotë rritje kapacitetet prodhuese të brendshme, por njëkohësisht rritja e kapaciteteve për shkëmbime energjetike me tregun rajonal dhe me tregun evropian, pra futja në një rrjet unik e rajonit ton
të shkëmbimeve energjetike, që ka të thotë do të mundësonte në mënyrë më ekonomike dhe në mënyrë më, si të thua, të garantuar të siguronte furnizimin reciprok të gjithë vendeve të rajonit me burime energjetike. Zoti Fullani, me qenë se Banka e Shqipërisë ka vazhdimisht në vitet e fundit ka arritur të kontrollojë inflacionin dhe të mbajë atë në normat e lejuara dhe jo problematike. A mendoni që kriza energjetike do të rrisë inflacionin në vend? Gjë që është leitmotivi kryesor i gjithë edicioneve të lajmeve në Shqipëri. Ky tashmë është një shqetësim i të gjithëve dhe do thoja Banka e Shqipërisë në deklaratën e saj të fundit dha qëndrimin e saj lidhur me krizën. Unë do thoja që kjo është kriza është një shqetësim tashmë për Bankën Qendrore. Ne duhet marrim të gjitha masat për të qenë sa më vigjilent, për ta parë procesin e krizës jo vetëm si proces aktual, por do të thoja për ta parë procesin e krizës edhe si një proces si quhet në literaturë i raundit dytë, i cili shoqërohet me parashikime inflacioniste, por njëkohësisht shoqërohet dhe me rritje pagash, çmimesh, ndryshime në kontrata e tjera e tjera. Dhe ky efekt i raundit dytë bën atë që ne jemi akoma më vigjilent dhe Banka e Shqipërisë po shep gjithë mundësitë që me vërtetimin e faktit të efektit të raundit dytë të marrë të gjitha masat të duhura në kohë të duhur për të shmangur këto efekte. Natyrisht inflacioni 2 deri në 4% tashmë është një inflacion i testuar, është një bandë e testuar që përshkruhet dhe në programin e ri me fondin dhe kjo bëhet pikërisht për të pasur një stabilitet makroekonomik, për të dhënë një sinjal në botën internacionale, po njëkohësisht dhe në investitorët e huaj, investitorët direkt, në popullatën, në investitorët shqiptar, për një parashikim të investimeve të huaj edhe të brendshme në Shqipëri. Zoti Székely, cila është sipas jush pika, ose cilat janë sipas jush pikat më të dobta të ekonomisë shqiptare? Do doja të shije nëse ju jeni në të njëjtin mendim me ministrin Bode. We think that the weakest point, and I agree with everything Minister Bode said about competitiveness. Ne mendojmë që pikat më të dobta dhe ne bijem dakord me atë që tha zoti Bode për lidhur me konkurrueshmërinë. Po për sa i përket çështjes së stabilitetit makroekonomik. The weak points are that this economy is very vulnerable to certain shocks. Kjo ekonomi është shumë e prekshme ndaj disa shoqeve të caktuara për disa arsye. Për shembull, për shkak se pjesa e bujqësisë në prodhimin e brendshëm brut është shumë e lartë, ose sepse varet shumë nga energjia e prodhuar me burime hidrike. Dhe të dyja janë faktorë që varen nga koha që nuk kontrollohen dot. Po çfarë mund të bëjmë në një sistem të tillë? Është të ndërtojmë një buxhet dhe një sistem fiskal që të jetë shumë i shëndosh dhe t'i absorboj këto shoqe, siç është një Mercedes për shembull që ka mekanizme amortizues për të mbijetuar aksidenteve dhe pikërisht për këtë kemi rënë dakord. Ne kemi ndërtuar disa mekanizma sigurie në buxhet që do të sigurojnë që ky buxhet do të zbatohet në një situatë të ndryshme dhe në opsione të ndryshme. Për sa i përket politikës monetare, strategjia është çfarëdo lloj gjë që të ndodhi, sepse ne nuk mund ta parashikojmë se si do të shkojë koha, se do të jetë koha në muajt që vinë. Të ndërtojmë një strategji që t'ju ndihmojë juve për të minimizuar efektin e shoqeve. Zoti Bode, a ka frenuar Fondi Monetar Ndërkombëtar premtimet që ju si forcë politike keni bërë për uljen dhe reduktimin e taksave në Shqipëri? Ne kemi diskutuar me fondin edhe politikat tona fiskale dhe angazhimet si kabinet qeveritar në kuadër të programit deklaruar dhe të votuar në Kuvendin e Shqipërisë për qeverinë. Dhe kemi skeduluar në kohë marrjen një sër masa që synojnë zbutjen e nivelit aktual të taksave dhe shndrimin e sistemit ton fiskal në një sistem atraktiv
në raport me biznesin dhe me investitorët. A përpundet ky reduktim me premtimet tuaja elektorale? Sigurisht po shkon në të njëjtin drejtim. Por që ende mbetet se nuk mund mendohet që paketa e premtimeve elektorale apo programit elektoral të Partisë Demokratike të mund të implementohet në vitin e parë, aq më pak në 3 muajt e parë. Dhe aq më tepër kur ende nuk kemi, si thua, nuk kemi treguar kush është kapaciteti ynë për të rritur në mënyrë të dukshme administrimin cilësor të taksave për të bërë përmirësuar ato që janë kronike për Shqipërinë, që karakterizohen nga një vizion i lartë fiskal, nga një korrupsion i madh i administratës fiskale dhe qeverisë në tërësi, dhe nga një informalitet i përhapur i ekonomisë. Pra janë sfida që duhet të përballojmë, për cilat kemi filluar të punojmë dhe rezultatet fillestare janë vërtet shpresëdhënëse. Pasi në 2 muajt e parë kemi të bëjmë me tejkalim të dukshëm të parashikimeve në programin e qeverisë së mbarshme, dhe po të krahasojmë me periudhën e një periudhë të vitit kaluar kemi një rritje për 30% më shumë, çka do të thotë se kemi të bëjmë me përmirësime në administrimin e tyre. Ne mendojmë që politikat e deklaruara fiskale të qeverisë aktuale dhe sidomos politikat tatimore, zbutja e tyre do të mund të implementohen në mënyrë graduale. Dhe me fondin kemi rënë dakord që në fund të çdo 6 muajori, në varësi me arritjet që do të ketë Ministria e Financave në mirë administrimin fiskal dhe sidomos në rritjen e rendimentit tatimor në raport me prodhimin e brendshëm bruto, të mund t'i përkthejmë këto tejkalime jashtë parashikimeve dhe modelit që ka FMN-ja, modeli i cili merr në konsiderat, si thuash, historikun e realizimit të ardhurave nga buxhetet e qeverive të mbarshme socialiste, historik i cili për çështje vërteta është jo fort i mirë dhe që peshon mbi qafën e kësaj qeverie si një gur, dhe ne po që se nuk do të thyejmë këto bariera, jo përmes premtimeve elektorale dhe deklaratave publike, po përmes punës konkrete, përmes tejkalimit të ardhur, siç kemi bërë 2 muajt e fundit, ne nuk mund të shpëtojmë dot dhe nuk mund të implementojmë një program aq ambicios fiskal saqë ka qeveria jonë. Mendoj që ecuria do të jetë ajo që do të e 6 muajt e parë do të përcaktojë çfarë do të bëjmë 6 muajin e dytë. Këto tejkalime, këtë rritje të administrimit të taksave do ta shndrojmë në më shumë investime, në më shumë paga, pensione apo në pak taksa. Do të pyes më pas për këto, po doja të dija nga zoti Székely, a mendoni që Partia Demokratike ose forca që po drejton Shqipërinë ka premtuar shkurtime taksash më të mundshme se ato që lejon Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe që rrezikojnë stabilitetin ekonomik në vend? There is no disagreement between us regarding the main goals and Nuk the ka objectives. mos përputhje për sa i përket objektivave kryesor dhe qëllimeve kryesore. The question is how to get there, Pyetja është se si do të arrijmë aty. how to do it in a safe way, Si ta bëjmë këtë në një mënyrë sa më të in a sigurt, way which helps you to achieve the goals, but at the same time helps you to avoid në një mënyrë që t'ju siguroj juve që t'i arrini qëllimet, por të shmangni disa probleme dhe mungesë stabiliteti. This is nothing special about Albania. Dhe kjo nuk është një gjë që është specifike në Shqipëri, në shumë vende të tjera gjithashtu. Improving tax administration takes a lot of time. Përmirësimet në administrimin tatimor kërkojnë kohë. And our experience in a large number of countries Dhe eksperienca jonë në një numër shumë të madhe vendesh tregon se është shumë e vështirë të parashikosh se kur do të vinë rezultatet dhe sa të mëdha do të jenë ato përfitimet. Difficult to base a budget on Kështu që është shumë e vështirë ta bazosh buxhetin në përfitime të pamaterializuara dhe të pasigurta. And let me just one more thing about this Dhe cuts një in gjë më tax. shumë për sa i përket reduktimit të taksave. When you cut the taxes, Kur then shkurtoni you make taksat, a commitment to collect less atëherë bën një angazhim që do të mbledhësh më pak. before you see the results of the tax administration improvements. Përpara se sa të shikosh rezultatet e mirë administrimit. And taking back this tax cut, increasing taxes again, is very difficult. Dhe mbasi e ke shkurtuar një taks, të arrisësh prapë atë për të kompensuar mungesën e të ardhurave është shumë e So it's much vështirë. better to go slowly and gradually and always Është më do mirë as të shkosh much avash as you can dhe në actually mënyrë të deliver. sigurt dhe të mbledhësh më shumë dhe pastaj të reduktosh. Because then business can properly calculate its decisions, can Sepse invest. kështu bizneset There are mund no t'i uncertainties. mund t'i marrin vendimet e There's tyre no bazuar worse thing than turning mbi një back. plan që ato e din.
dhe nuk ka ullje dhe pastaj kthim prapa. So what we suggest and what we discussed with the government Kështu që ajo që ne sugjerojmë dhe diskutuam me qeverinë është si ta zbatojmë sa më në mënyrë të sigurt programin e tyre dhe qëllimet e tyre. And we help them with our experience in other countries. Dhe ne i kemi ndihmuar me eksperiencën tonë në shumë vende të tjera. And also we discuss and we try to make sure that the different parts of economic policy are Dhe ne very consistent with each other. përpiqemi të sigurojmë që pjesë të ndryshme të politikave ekonomike janë konsistente me njëra And tjetrën. the different measures are properly sequenced. Dhe masat e ndryshme janë marrë në sekuencën dhe në radhën e duhur. Zoti Fullani, e besoni që shkurtimi i taksave e kërcënon stabilitetin financiar në vend? Atë që banka qendrore shikon dhe është e preokupuar është deficiti i borxhit brendshëm. Dhe përderisa deficiti i borxhit brendshëm qëndron në brendësi të shifrave të programit, kjo nuk e shqetëson bankën qendrore. Rëndësishme është që t'i përmbahemi niveleve dhe për ta përkthyer, siç tha dhe ju, për të folur sa më thjesht, është që së pari të mbledhim, të konsolidohemi, pastaj të shpenzojmë. Do ta pyes dhe zotin Bode për mbledhjen. Po, deri këtu ishte? Po. Atëherë të kalojmë në një spot shkurtër publicitar dhe rikthehemi përsëri në transmetim. Jemi rikthyer përsëri në transmetim në këtë emision mbi sqarimin e misionit e delegacionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe nënshkrimin e marrëveshjes 3 vjeçare me qeverinë shqiptare. Zoti Bode, ku e mbështesni besimin që të ardhurat do të jenë më të mira këtë vit e në vijim, pra që doganat e tatimet do përfitojnë më shumë se sa kam përfituar deri më sot? Kjo përbën njërin prej aspekteve kryesore të marrëveshjes që kemi bërë me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe njërin prej kontributeve që ne i quajmë me vlerë që misioni ka dhënë dhe po jep në vendin tonë. Problematika e qeverisjeve të njëpasnjeshme ka dëshmuar që Shqipëria në mënyrë kronike vuan nga pamjaftueshmëria të ardhurave për të realizuar funksionet elementare një qeverisje. Dhe kjo pamjaftueshmëri ka qenë për dy arsye kryesore, jo vetëm për shkak të nivelit të ekonomisë sonë dhe strukturës së saj ndërtesore, por edhe për shkak të nivelit lartë të korrupsionit, siç e thash, për shkak të evazionit të lartë fiskal dhe të një informalitetit të dukshëm të ekonomisë. Si do ta reduktoni ju këtë? Sigurisht, këtu është e përqendrimi ynë, janë të lidhura, të gjitha këto me njëra tjetër janë të lidhura. Dhe çdo përpjekje për të zgjeruar veprimin e ligjit dhe për të thithur nën veprimin e ligjit pjesë të ekonomisë të cilat deri më sot për arsye nga më të ndryshmet, që kanë të bëjnë sigurisht me përdorimin jo ligjor të pushtetit, që kanë të bëjnë me nivelin e korrupsionit, që kanë të bëjnë me influencën e pushtetarëve në segmentet caktuar të ekonomisë për përfituar. Është e madhe ekonomia informale në Shqipëri, zoti Bode? Konsiderohet që shumë e madhe, konsiderohet që ka shifra të ndryshme, qeveria e mbarshme ka pranuar është deri 40% e ekonomisë është në informalitet. Ju personalisht sa besoni se mund të jetë? Ne nuk kemi matje tjetër, veç asaj që marrim në konsiderat dhe që kanë bërë një pjesë e institucionit ndërkombëtare që sigurisht është me raste survey, me anketa, dhe që bëhet fjalë të paktën gjysmë për gjysmë ekonomia është gjysma formale dhe gjysma informale. Dhe vetë niveli taksave që vjelim ne, krahasuar me vendet tjera të rajonit që pak a shumë kanë një strukturë ekonomike dëshmon këtë. Pasi ne kemi të njëjtin nivel taksa si vendet e tjera të rajonit dhe ne vjelim 20% të GDP-s taksë. Ndërkohë që vendet tjera janë 30 e më shumë se 30%, mesatarisht janë 35%, çka do të thotë që gjithë kjo pjesë mbulohet me një evazion fiskal me mospagim të taksave. Pse besoni që do jeni më të suksesshëm? Sigurisht të gjitha qeveritë premtojnë që do arrin të mbledhin. Kjo është problemi. Ne nuk premtojmë. Ne kemi besim të plot dhe ecuria 2 mujore që është e tepër të mburresh për 2 muaj kohë dhe është e paimagjinueshme që brenda 2 muajve të mendosh se ke vendosur rregull në shtëpinë tënde e cila deri më sot ka qenë 1 muaj totale. Megjithatë, rezultatet e para janë shumë shpresëdhënëse. Ne kemi realizuar muajin e kaluar që ka qenë muaj plot një muaj i komplet, i mbuluar nga qeverisja jonë. Kemi realizuar rreth $30 milion më shumë
se sa në të njëjtën periudhë vitit kaluar ka realizuar qeverisja e mbarshme, rreth 25 milion dollar më shumë nga sa ishte parashikuar në buxhetin e qeverisë. Kjo do të thotë që kapaciteti për të vënë në kontroll pjesën informale të ekonomisë ekziston. Nëse do të ketë vullnet politik dhe angazhim politik, sigurisht që betejë është e fituar. Më komplekse paraqitet situata sa i takon tatimeve, administratës tatimore. Ne kemi ndërmarrë një program shumë të detajuar për të vendosur... Cilat duket se është me metodë të jetë vjetruar. Absolutisht. Pra këtu kemi të bëjmë me sistem. Nëse ndogan rezultatet janë të dukshme, pasi ekziston modeli, pasi është me thjesht implementimi i sistemit, në tatime ne na mungon sistemi. Ose më mirë kemi një sistem virtual, i cili ekziston si i tillë vetëm në ligj, kurse implementimi i sistemit konkretisht ka defekte të mëdha. Ajo që jemi duke bërë, jemi duke përgatitur, si thua, gjithë infrastrukturën për të implementuar sistemin në mënyrë ligjore. Dhe do të kemi të bëjmë ndryshime të mëdha, të mënyrës administrimit të taksave. Kur themi që do të zbusim taksat, kjo nuk do të thotë që do të lëmë në mënyrë evazive, apo në mënyrë volontariste për caktimin e nivelit të tyre. Gradualisht gjithë secili do të paguajë sipas ngarkesës ligjore. Çka do të thotë që pjesë të tëra të bizneseve, të cilët kanë qenë të favorizuar në treg për shkak të lidhjeve apo interferencave të politikës, do detyrohen të paguajnë konform ligjit. Dhe kjo do të thotë se do të paguajnë 100% të kapacitetit që ata kanë. Ne parashikojmë për vitin që vjen të bëjmë përmirësim thelbësor në administrimin e bizneseve, sidomos biznesit të madh, dhe midis biznesit të madh të VIP-ave, të ashtu quajtur. Njësia e cila sot ka 190 biznese, do të ketë 800 duke filluar nga 1 janari. Pra do katërfishojmë kapacitetin e kësaj njësie, e cila jep gjysmën e të ardhurave që arkëton buxheti i shtetit si të ardhura tatimore. Përmirësimi i kësaj njësie, kalimi gradualisht i biznesit të vogël, si jo vetëm si e drejt për përcaktimin e taksave dhe për konsumimin e këtyre taksave nga autoritetet lokale dhe pushtetit lokal, por edhe për t'i administruar këto taksa, për t'i nxjerrë këto taksa, për t'i kaluar administratën fiskale në varësi të autoritetet lokale, do të jetë po ashtu një hap i dytë, i cili do të na mundësojë përdorimin më efektiv dhe më eficient të administratës qendrore në varësi të nxjerrjes taksave që janë taksat e mëdha. Përmirësime të ndjeshme do të ketë pastaj edhe sa i takon mënyrës së regjistrimit, të qarkullimit dhe të evidentimit të mallrave, të produkteve, të importit të prodhuara brenda Shqipërisë në çdo hallk. Asgjë nuk do të mbetet pa regjistruar. Gjithçka do të kalojë përmes regjistrit, çdo gjë që mbetet jashtë regjistrit është ekonomi e zezë, është informalitet, do të përballet me është hyrje ligjit, do të përballet me sanksione shumë të forta. Pra, kur themi do zbusim taksat, themi se do të vendosim ligjin, rregullin dhe mbi këtë bazë duke reduktuar informalismin. Se çfarë duhet bërë për të lehtësuar dhe për të dhënë incentiva të tjera që janë domosdoshme për të zhvilluar ekonominë e vendit. Zoti Székely, a besoni që qeveria shqiptare i ka mundësitë dhe aftësinë për të arritur këtë program që premton? Pra që mund t'i rrisë të ardhurat përmes luftës kundër ekonomisë informale ose reduktimit të ekonomisë informale? Yes, we believe so. That's why we are entering into a program. Prandaj jam këtu që po negocioj një program. Priority number 1 in the Dhe ky program. është prioriteti i parë i këtij programi, përmirësimi i administrimit tatimor. What we hear here is a very strong ownership because these were the very ideas or on top Dhe çfarë dëgjuam këtu është një iniciativë shumë e fortë, recommended in their reports. sepse një mision i FMN-së ka rekomanduar The best people were here in February. reformat se si duhet merren në administrimin tatimor. Ne kishim një mision Si është sistemi tatimor shqiptar në shkurt. aktualisht? What is the Albanian tax administration now, the situation, the current situation? The current System, sorry. Right. The current situation shows major weaknesses, Sistemi aktual tregon dobësi të mëdha, in particular in the area of servicing and collecting taxes from large taxpayers. sidomos për sa i përket shërbimeve që ofrohen dhe mbledhjes së të ardhurave nga bizneset e mëdha. That's why I fully agree with Minister Bode that this is the direction where the first steps should be taken. Dhe prandaj ne bijem dakord me ministrin Bode që pikërisht këtu duhet jenë dhe hapat e parë që do të ndërmerren. But I would like to emphasize that there are two sides to it. Por dua të theksoj që ka dy anë moneda. On the one hand, it's very important that businesses meet their tax obligations. Nga njëra anë është shumë e rëndësishme që bizneset të paguajnë detyrimet e But on the tyre other hand, tatimore. it's also very important that the government provides
good services to them. Por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që qeveria t'ju ofrojë shërbime të mira atyre. At present, complying with the tax laws, tax regulations, is enormous burden and cost on business. Në momentin që po flasim, të zbatosh ligjet tatimore dhe rregullat tatimore është një kosto e madhe për biznesin. The tax administration as a part of government servicing business to help them to comply with tax laws with the lowest possible cost. Kështu që detyra e administratës tatimore është të ndihmojë bizneset e mëdha që të zbatojnë ligjet tatimore me kosto sa më të ulta. Sepse ato që janë taksapagues të mirë duhet të shikojnë përfitimet, të kenë procedura më të thjeshta, kohë më të shkurtër, procedura të thjeshta dhe ato mund të vazhdojnë të shpenzojnë kohën e tyre dhe energjitë e tyre për të fituar para. Dhe unë jam shumë i lumtur që e kam parë këtë lloj përqasje dhe këtë lloj sjellje nga autoritetet. And we think the government will come up with a very good action plan. Dhe mendojmë që qeveria do të përgatisë një plan veprimi shumë të mirë për këtë qëllim. During this 3 years we will very closely monitor the implementation of this plan. Dhe gjatë këtij 3 vjeçari që do të zgjasë programin ne do ta monitorojmë shumë ngushtë zbatimin e këtij plan veprimi për mirëadministrimin tatimor. And I think these are also the steps that are there to root out corruption. Dhe këto janë hapat që do të ndihmojnë për çrënjosin e korrupsionit. And we would like to finish this program after 3 years when people in Albania are proud of their tax service. Dhe ne do të donim që mbas 3 vjetësh kur ky program të përfundonte, njerëzit në Shqipëri të ishin krenar për administratën e tyre tatimore. Is that possible? Well, it's a long road. It's a difficult task. Është një rrugë e gjatë, është një detyrë e vështirë, por është e mundur. Zoti Fullani, sa mendoni që është ekonomia informale në Shqipëri dhe sa e dëmton kjo? Ka disa shifra, zoti Fevziu, për këtë punë. Mund të jetë Guvernatori duhet ketë shifrat më të sakta, besoj. Jo, guvernatori gjithmonë mbështetet në shifrat e institucioneve të specializuara dhe ne gjithmonë për këtë ka dy raporte, është një raport ndërkombëtar, është edhe një raport i Instatit, po do të thoja shifra e dhënë është rreth 25-30%, por është gjithmonë për të verifikuar. Problemi nuk qëndron për të pasur një shifër eksakte, do thoja. Problemi është lufta që bëhet dhe kush do të jenë barierat për të eliminuar, do thoja. Si mund të luftohet ekonomia informale? Blendi, gjithë jemi koshent. Unë nuk jam në favor të fushatave dhe sloganeve. Flas masa konkrete të vazhdueshme. Kemi dhënë shumë, domethënë, se thoja slogane, shumë fushata për këtë punë. Kjo do një master plan, dhe do një action plan, do një plan që ne po e zbatojmë. Në fakt, ajo që është kryesore është që sistemi bankar tashmë është i përgatitur për të bërë një luftë frontale me informalitetin, dhe këtë në radhë parë e shpjegon zhvillimet në sistemin e pagesave, infrastruktura. Privatizimi i sistemit bankar ka ndikuar në uljen e informalizmit? Pa diskutim. Do thoya në radhë parë do thoja është infrastruktura e ndërtuar nga Banka e Shqipërisë për pagesa me vlerë të madhe dhe sidomos për pagesa me vlerë të vogël, të cilat do japin mundësi sistemit bankar të paguaj nëpërmjet këtij sistemi utilitetet. Do dritë, telefon, ujë, sigurime shoqërore, taksa, tatime dhe të gjitha. Dhe ky është një program që janë nga pikat më të dobta të shërbimeve. Dhe këtu është ideja që ne tash po zhvillojmë me Ministrinë e Financave, me zotin Bode, njëkohësisht për këtë kemi kërkuar njëkohësisht dhe asistencë, po kryesisht kjo varet tek ne. Do ne po ndërtojmë brenda dhjetorit do të bëjmë një action plan për të vënë piketat në këtë program që ne kemi kundër informalitetit. Dhe këto do të jenë kryesisht nga ana jon para përgatitjes së sistemit bankar për të bërë shërbimet e ndryshme dhe do të thoje që shërbimet ne i parashikojmë tash një pjesë e tyre të bëhet dhe me kartë. Bankat janë të lidhura me njëra tjetrën. Problemi është të lidhim këto shërbime me bankat, keshin, telekomin, si thash ndërmarrjet e usjellësit, të gjithë to t'i lidhim me bankat që lehtësojnë shumë dhe jetën e qytetarëve. Njëkohësisht dhe të influencojmë që bankat të ulin komisionet e tyre për transfertat ndërbankare për shërbimet. Unë do thojë që kjo tashmë nuk është
si thash, nuk është një ëndër, një diçka që ne do ta bëjmë, ose është një fushat, por është një plan masash i organizuar që ne po e bëjmë, dhe unë jam optimist që duke bërë këto masa që unë thash, duke lidhur bizneset me bankat, duke i dhënë mundësi bankave të thithin sa më shumë klient, duke i lënë biznesin bankave, duke përdorur mjetet elektronike të pagesave, do të vijë një kohë që unë nuk e shoh të largët, që me një kartë, në një qendër tregtare, në një POS në rrugë, në një deg banke, të paguash të gjithë utilitetet me një kohë mjaft të vogël. Dhe kjo do të thoya është lufta që ne do t'i bëjmë Kjo ardhë me sa e largët është paka shumë. Tash i Blendit, t'jemi domethënë konkret. Ky vit ka shënuar hapjen e rreth 30 degëve të reja, 100 POS-eve, qendrave ku mund të marrësh me kartë, dhe është rrit në një mënyrë mjaft të madhe përdorimi i kartave të kreditit. Njëkohësisht ka shtyrë spari angazhimi për të vënë rrogat, pagat midis bankave, që ishte një hap mjaft i mirë. Ne tash po diskutojmë së bashku me Ministrinë e Financave për të imponuar bizneset, për të lidhur me bankat, që t'japi mundësi bankave të bëjnë këtë kalim të pagesave, dhe njëkohësisht për ta bërë sa më atraktive këtë lloj shërbimi, të ulen shpenzimet, komisionet për transfertat ndërbankare. Unë mendoj dhe besoj në këtë që them, që kjo është e vetmja rrugë për të luftuar informalitetin. Informaliteti luftohet duke i dhënë shërbime, duke ofruar shërbime. Dhe vetëm duke ofruar shërbime, do të bëjmë atraktiv popullatën për të mos mbajtur kesh në duart e veta, për të përdorur këtë kesh, por njëkohësisht duke i dhënë atyre diçka, në ndërrim të kësaj që personat vinë dhe lënë depozitat në bankë. Do ti do ai thotë le depozitat, nga ana tjetër çfarë më jep. Dhe kalojmë dhe një spot tjetër publicitar dhe rikthehemi përsëri në transmetim. Jemi rikthyer përsëri në transmetim. Zoti Bode, ju thatë pak më parë që një nga prioritetet e qeverisë do të jetë rritja e të ardhurave, lufta kundër ekonomisë informale natyrisht dhe realizimi i disa objektivave që ju i keni vënë vetes. Sollët si shembull përmirësimin e të ardhurave në dogana dhe në tatime në 2 muajt e fundit. Doja t'ju thosha, ky përmirësim mos është bërë përmes shtimit të arbitraritetit, sidomos në pikat doganore? Do më thënë, mos janë shtuar të ardhurat duke pasur më shumë cowboys në formën e drejtorëve se sa... Dakord. Ligjin vetvete është një formë e arbitraritetit, apo? Në qoftë se do të kërkojmë të zbatojmë në mënyrë të njëtrajtshme ligjin, atëherë do të thotë që jemi në veprimin e një situate ku ligji misundon. Në qoftë se nënkuptoni me veprime arbitrare qëndrimet subjektive volontariste të administratës fiskale, e cila në një vend bën një tolerim, në një vend bën një interpretim tjetër të ligjit, kjo do të thotë se ne realisht kërcënohemi nga kjo që thoni ju, nga përdorimi i diferencuar dhe arbitrar në kuptimin jo në frymin e ligjit si arbitrar, por në veprimin arbitrar personal të njeriut që ka drejt për të ekzekutuar ligjin. Ajo që çka jemi duke ndërmarrë dhe kemi përgatitur një paketë re fiskale e cila së shpejti do shkojnë në qeveri, është pikërisht për të bërë konsistente veprimin e ligjit. Çka do të thotë? Të gjitha aktet ligjore dhe aktet në ligjore të jenë në koherencë të plotë, dhe të jenë në të njëjtën frymë. Dhe po ashtu që askush të mos ketë hapësirë që në mënyrë subjektive të njëanshme vetë të mund të përcaktojë, të shpiki apo të autorizojë rregulla të ndryshme. Heqja e të drejtave dhe kompetencave që ka një inspektor i thjeshtë, një drejtor, apo një super drejtor, bëhet vetëm në funksion të kësaj. Ka pasur abuzivizëm deri tani, zoti Bode? Dëgjoj, për shembull doganën e Durrësit. Kur nuk vepron ligji, sigurisht, kur nuk vepron ligji në mënyrë të plot, gjithë hapësira që mbetet midis veprimit të ligjit dhe mosveprimit të ligjit nënkupton arbitraritetin, nënkupton subjektivizmin. Në qoftë se gjithë këta hapësira ta mbushim me veprimin e plotë të ligjit, edhe pse do duket arbitrar dikujt, por kur është i një llojit dhe kur është në përputhje me veprim me atë çka përcakton ligji, do të thotë se jemi në kushtet e zbatimit rigoros të ligjit. Jemi në kushtet e zbatimit ose përdorimit të shtetit ligjor në mënyrë plot. Ka pasur
Nuk mundet të them që nuk ka pasur, megjithatë gjërat duhet adresuar. Ajo që ne ndjejmë deri më sot është një sjellje më korrekte e bizneseve, nuk kemi raste të, si thua, të ankesave nga biznesi për trajtim të diferencuar, për veprim subjektiv, që dikush tolerohet në një mënyrë vlerësimi. Shumë risjellja në vëmendje gjobave që duhet paguajnë një sër subjektesh, sidomos në dogana, është bërë me njëherë pa paralajmërim dhe në mënyrë pak të dhunshme. Disi problemi është sepse më përpara në dogan dhe muajt shkuara dhe vitet shkuara, ligji është shpërfillur, është anashkaluar. Dhe shpërfillja e ligjit, mos pagimi i detyrimeve ndaj shtetit, veprimi në mënyrë të diferencuar, dikush ka një magazin doganore, disponon në mënyrë thjesht personale këtë magazin doganore, fut mallra, i shet në treg dhe nuk paguan kur detyrimet, dhe unë kam përmendur rastin e një biznesmeni një i cili ka, jo sa deklarova unë në parlament sipas një kontrolli të vetëm, por shumë më tepër se aq, rreth 1.5 milion euro, shuma e detyrimeve totale të kompanisë ndaj shtetit. Taksat pa paguara. Në qoftë se ju thoni që veprimi i parshëm ka qenë tolerant dhe i favorshëm për biznesin, kurse veprimi i kërkimit pagimit tyre është veprim është volontarist apo arbitrar, kjo është një çështje tjetër. Po a mund të negociohet që këto pagesa në qoftë se negociata. Ligji është dhe duhet zbatuar në mënyrë të pathyeshme. Asnjë nuk ka as ministrin e financave. Po ku ti gjej një kompani $3 milion brenda një dite? As ministrin e financave nuk autorizon ligji që të bëjë negociata dhe të vendosi. Ti paguash sot, nesër ti paguash ti tjetri. Rregullat e pagimit tyre janë përcaktuara në ligj. Kërkush nuk ka të drejtë të japi as afat shtyrje, as negocioj, sepse pas përndryshe do ta kthenin pastaj respektimin e ligjit në një pazar që do të ngjante të njëjtit pazar që ka ekzistuar deri më sot, ku njerëzit zgjidheshin dhe bizneset, kush paguan, kush nuk paguan, kush në xhepin e shtetit dhe kush në xhepin e personit që kishte drejt zbatonte ligjin apo mos e anashkalonte zbatimin e ligjit. Pra jemi në një situatë krejt tjetër. Ajo që unë ne vrej me kënaqësi është sepse biznesi në tërësi është i vedisuar, respekton në mënyrë korrekte. Por ka pas disa deklarata të dhomave të biznesit të cilat kanë qenë pak kënaqura. Ata që janë pak kënaqur me ligjin le të përpiqen ta ndryshojnë ligjin, të krijojnë shumica për ndryshuar ligjet. Ligji është ai që është. Askush nga ata nuk ka thënë që po thyet ligji ose të na kërkojë në mënyrë të njëanshme ose si thua të bindur në thyrjen e ligjit nga ana e autoriteteve doganore apo tatimore, të shkojnë përpara gjykatës për të provuar që veprimi i autoriteteve është arbitrar, është i paligjshëm dhe është abuziv. Zoti Keseja, jeni i kënaqur me mënyrën se si po funksionojnë këto 2 muaj doganat dhe tatimet shqiptare? We looked into the results. Ne kemi parë rezultatet. They are indeed encouraging. Ato janë me të vërtetë inkurajuese. But I would like to say that this is a long fight. Por dua të theksoj se kjo është një luftë e gjatë. Improving the tax administration takes a long time. Përmirësimi i administratës tatimore kërkon shumë kohë, kërkon vendosmëri. Nuk ndodh brenda ditës. And it also depends a lot on information technology, modern practices. Varet gjithashtu shumë nga teknologjia e informacionit, praktika moderne, një organizatë moderne që bazohet në zbatimin e rregullave, në vetë deklarimin. Më e rëndësishmja është që të ndërtohet një kulturë për pagesën e taksave në këtë shoqëri. Për shembull, ne vizituam një biznes që sapo shapu ku çdo gjë është e kompjuterizuar dhe ku kishte kulturë të pagesës së taksave. Hapi tjetër do të jetë që ata të kërkojnë furnitorëve të tyre të kenë kulturën e pagimit të taksave. Prandaj është kaq e rëndësishme që të ketë biznese të mëdha që janë paguajnë taksat në mënyrë të rregullt, sepse ato do të ndikojnë të tjerët për të paguar taksat, sepse nuk ka asnjë lloj zëvendësuesi për kulturën e pagesës së taksave. Sepse gjithçka fillon aty. Bizneset duhet të kenë kulturën e pagimit të taksave. Zoti Bode, dua t'ju bëj edhe 2 pyetje të shpejta. E para lidhet me disa ndryshime që janë bërë në dogana pa respektuar kodin doganor. A është kjo shkelje e ligjit? Është një zhurmë që unë e kam dëgjuar disa herë dhe që në vërtet nuk qëndron asgjë. Ç'më thënë? Sepse situata është kjo.
është e kundërta e kësaj që mundohen të publikojnë në media. Deri më sot në dogana janë bërë vetëm 9 emërime. 9, janë 2 muaj, 3 muaj. Dhe duhet ta dini që në një muaj, kur kanë qenë pa rotacion politik të pushteteve, as në kohën e këmbimit të drejtorëve apo të ministrave, për në kushte normale, të paktën në një muaj ndodhen 20 deri në 30 emërime në dogana. Ne në 2 muaj kemi bërë vetëm 9 emërime. Janë rreth 60 shkarkime nga puna. Të gjithë drejtorët, të 9. Po, jo drejtorë, jo. Janë edhe nivelet ulë. Është emëruar vetëm drejtori i përgjithshëm, 3 nëndrejtora dhe kaq. Të tjerët janë drejtorët e emëruar nga brenda për brenda administratës. Dhe disa emërtesa të tjera që janë të veçanta, që kanë të bëjnë me informacionin apo me IT-n në dogana e tjera. Ajo që është bërë, janë shkarkuar rreth 60 veta. Dhe unë po them të gjithë këta që janë shkarkuar dhe të tjerë që priten të lirohen nga detyra e tyre, janë persona ose që nuk përputhet kualifikimi tyre me vendin e punës, dhe që në mënyrë të padrejtë janë rekrutuar në këto pozicione, dhe janë periudha prove, nuk janë se janë të emëruar përfundimisht, ose nuk kanë fare arsim, dhe emërimi tyre është bërë po ashtu në kundërshtim me vendimin e qeverisë, Këshillit të Ministrave, ose janë persona që kanë marrë 2 masa disiplinore brenda një viti, dhe që po ashtu bjen ndesh me vendimin e Këshillit të Ministrave, cili nuk lejon që të mbahet i rekrutuar një punonjës i cili merr 2 masa disiplinore brenda një vit. Dhe unë po them, kanë bërë dhe publike, janë rreth 60 emra që kanë dalë të implikuar në evazion fiskal, në kontrollin që kanë bërë për borxhin e trashëguar doganave, dhe janë drejtues doganash. Njerëz që kanë shpërfillur ligjin, kanë krijuar borxh në përmasa që dihet tashmë 3 miliardë, 4 miliardë lekë të reja, vetëm në periudhën e 3 viteve të fundit, çka do të thotë që të gjithë do të nënshtrohen jo vetëm masave administrative, por do të kalojnë organeve të drejtësisë për të ndjekur dhe për të verifikuar përgjegjësitë e tyre penale në raport me këtë çështje. Dakor? Pra, kjo administratë e cila deri më sot ka qenë në epiqendër të përfoljes, që është treguar me gisht nga të gjithë dhe nga anketat ndërkombëtare, që dhe në anketën e fundit të nivelit korrupsioni në Shqipëri mbante vendin e parë. Këtu jemi dakord, zoti Bode, po a ka kritere për ata që vinë në vend këtyre? Të gjithë thonë që të korruptuar ka, po kur vjet puna për t'i vënë gishtin korrupsionit apo emrave, asnjë nuk bie dakord. Të rinj që vinë, mbi ç'kriter zgjidhen për të shmangur këtë? Do të jenë përmes garës, përmes konkursit. Do të jenë 100% sipas arsimit të deklaruar, jurist, ekonomist, do të jenë të gjithë 100% me arsim të lartë, dhe do të nështrojnë një testimi për zgjedhje sipas kodit doganor dhe sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Dhe pyetja tjetër, a keni parashikuar në buxhet fond për blerjen e energjisë? Ne kemi parashikuar... Nuk e prisnit, besoj, por gjithsesi. Jo, problemi është këtu ka një angazhim që kompania publike kesh në mënyrë vetë njanshme do të përballojë të gjithë problemet që vinë prej aktivitetit saj ekonomik. Ajo që merr përsipër qeveria dhe në buxhetin e shtetit është marrë përsipër që të rregullohet likuidimi i detyrimeve të kompanisë kesh publike nga ndërmarrjet publike që deri më sot nuk kanë respektuar rregullat më minimale të pagimit të shumave që ato konsumojnë. Dhe aq më tepër për të vendosur rregull një herë brenda shtetit. Dhe për të eliminuar çdo përpjekje që në mënyrë fiktive të faturohet institucioneve publike energji elektrike të cilë nuk e kanë marrë. Më thoni si mund të konsiderohet situata aktuale kur në tërësi institucionet buxhetore nuk kanë matca elektrike dhe faturojnë në mënyrë afrofe shumat nga kompania nga keshi. Ne kemi vendosur një objektiv dhe një detyrim. Kemi përgatitur një vendim qeverie e cila detyron korporatën energjetike që brenda 2 muajve të vendosi matcat në të gjitha institucionet, nuk është fjala vetëm për mungesën e saatit në kryeministri, apo në Ministrinë e Financave, apo në dikasteret tjera qendrore, po janë me qindra institucionet të tjera. Akoma pa saat, zoti Bode? Nuk ka pas as institucion, sepse kjo ka gjetën mënyra më mirë për të shpërdoruar, për të vjedhur më thjesht energjinë elektrike dhe për t'ia faturuar prapë shtetit.
Dhjetra ndërmarrje që nuk ekzistojnë paguajnë faturën Ministria e Financave nuk ka pasur sahat, çdo njeri në shtëpinë e tij e ka. Sigurisht, pra, kjo është situata. Këshilli ministra nuk është situata. Sahat për të matur energjinë elektrike. Për të mos thënë që janë dhjetra spitale, shkolla etj, të cilëve me zalla se u vihet mac. Sepse pikërisht në këto do të shkarkojnë të gjithë diferencat që krijojnë nga rrjedhjet, nga vjedhjet e tjera të energjisë elektrike. Pra, ne marrim përsipër për këtë. Nuk do ketë faturë prapambetur nga asnjë institucion publik. Edhe nëse do ketë zvarritje nga ndonjë digaster qendror apo lokal, do të ekzekutohen përmes degëve thesaret nga Ministria e Financave faturat e pranuara, të kundërfirmuara, si të tilla që janë konsumuar nga digasteri përkatës. Pra, ne marrim këtë përsipër që mos kemi prapambetje në likuidimin e energjisë elektrike dhe po ashtu për të krijuar gjithë facilitetet që ka nevojë korporata, që ajo të zhvillojë në kushte normale veprimtarinë e saj. Jemi të gatshëm me çfarëdo lloj forme tjetër, siç ka qenë rasti i kredive, i garantimit kredive, po që nevoja, po deri tani nuk ka dalë nevoja për të garantuar kredi, apo rikapitalizimi apo tjera, po jo për të marrë përsipër që të subvencionojmë diferenca që vijnë nga aktiviteti i vetë kompanisë. Zoti Fullani, a besoni që sistemi bankar, i cili pjesën tërësore ti tashmë është i privatizuar, është në nivelin e dur të dhënies kredive dhe të ndihmës ndaj ekonomisë? Unë kam thënë dhe herë tjera që viti 2005 ka një ndryshim mjaft të madh me vitin 2004. Kemi një sistem totalisht pothuajse privat, me përjashtim të dy pjesëve ku shteti do të shes Përqindjet e tij deri në fund vitit, dhe premisat janë mjaft mira, do thoja brenda një viti përqindja e fitimit në vashërës është rritur mjaft, konsolidimi i sistemit bankar, privatizimi ka bërë që çmimi i aksioneve të këtij sistemi të rritet, dhe kjo është një konfidencë për vendin, dhe njëkohësisht jep një besim investitorëve huaj për Shqipërinë. A është rritur dhënia e kredive? Si vjet, brenda 8 muajve ne kemi një shifër për rreth 60% rritje të kreditit, nga 8% me GDP-n, do thoya kredia e re e dhënë me GDP-n është rritur në 12, do thoya kemi për 8 muaj një rritje për rreth 3%. Natyrisht kjo obligon akoma më shumë Bankën Qendrore që të forcojë supervizionin, normat e supervizionit, në mënyrë që të kemi një dhënie kredie sa më konsistente, por njëkohësisht rritje, por njëkohësisht sa më të kontrolluar dhe një dhënie kredie sa më efikase. Unë do thoya që mundësitë janë akoma, do ne po shtym politika jonë lehtësuese gjatë viteve të fundit dhe ajo neutrale nga marsi ka bërë që bankat kenë më shumë mundësi për të dhënë kredi. Njëkohësisht bankat janë diversifikuar në dhënien e kredisë, domethënë për herë të parë këtë vit ne kemi rritjen e daljen në treg dhe rritjen e kredisë konsumatore, kredia për shtëpi, kredia për makina, por njëkohësisht rritjet e kredisë corporate, të kompanive. Dhe kjo është një shenjë mjaft e mirë e cila tregon që bankat po marrin pjesë direkt në zhvillimin ekonomik të vendit. Ajo që kërkohet sot është jo vetëm të rritet numri i kredive të dhëna, të rritet shifra e kreditit, por njëkohësisht me rritjen e kreditit të rritet dhe kontrolli dhe supervizioni i sistemit bankar dhe financiar. Të ardhurat që mund të përftohen nga shtimi i tyre, pra nga mirë administrimi i doganave dhe i tatimeve, ku mund të investohen për të pasur një impakt menjëhershëm? There are basically three major ways of using any extra money. Ka 3 mënyra për t'i përdorur paratë shtesë që mund të vinë. Ka 3 mënyra për t'i përdorur paratë shtesë që mund First, të you can vinë. reduce taxes to give back people through lower taxes. Si fillim mund t'i kthejnë këto para publikut me taksa më të ulta. Një mënyrë tjetër është për të patur më shumë shpenzime prioritare në fushat e arsimit, shëndetësisë apo investimeve publike. Apo mënyra e tretë është për të reduktuar deficitin. Kështu që i kalojmë një barë më të ulët
brezave që do të vinë. Dhe është i takon qeverisë apo parlamentit për të vendosur se që do t'i ndaj këto para. Dhe ku do të japin impaktin më të madh pozitiv. Por çfarë është e rëndësishme është që këto politika të jenë konsistente dhe të kenë të njëjtin objektiv dhe të synojnë drejt të njëjtit objektiv. Zoti Bode, ku besoni që këto para duhet investohen në mënyrë më konkrete? Sigurisht që do ketë një buxhet suplementar në korrik, i cili do të vijë nga tejkalimi i të ardhurave, por dhe nga disa tejkalim, jo vetëm të ardhurave fiskale, të ardhurave tatimore, apo doganore, por dhe të disa zërave tjerë të ardhurave. Ne shpresojmë që do të jemi të suksesshëm në këtë 6 muaj. Dhe sigurisht që përdorimi i tyre pavarësisht nga zgjedhja ime apo preferenca ime se ku mund të përdoresh në mënyrë më efikase, do të përdoren për të realizuar një sert për të, si të thash, programit ton politik të miratuar si qeveri, që ka të bëjë me përmirësimet në nivelin e pagave të ulta, përmirësime në pensionet e ulta, dhe kryesisht për të investuar në sektor publik të arsimit, të shëndetësisë dhe infrastrukturë. Mendoj që kjo kulturë e re e përdorimit të buxhetit dhe korrigjimit të buxhetit duhet shndrohet një praktik, pasi edhe vendet tjera që janë shumë të konsoliduar nga Shqipëria, gjithmonë bëjnë buxhet të dytë në 6 muajin e dytë, bëjnë rialokime të fondeve për t'i përdorur ato në mënyrë sa më efikase dhe për t'i përdorur po ashtu në mënyrë sa më transparente, që të mos jenë ministrit dhe qeveria vetë që bën rialokimet e fondeve në parametrat të mëdha, por në mënyrë publike përmes debatit në parlament mund të bëjnë këto rialokime dhe të jenë pjesë, si thuaç, e prioritete apo nevojave që konsiderohen nga trupa ligjvënëse parlamentit. Pyetja e fundit që është e vlefshme për tre, zoti Fullani, mbas 3 vjetësh, pra në momentin që do të mbaroj kjo marrëveshje, çfarë do të jetë e prekshme, konkrete, më pozitive për shoqërinë shqiptare? Në fakt, ajo që doja unë thëja sot ishte që marrëveshja tërveçare është mjaft e rëndësishme. Për mua, një pyetje e madhe, por njëkohësisht një obligim i madh i gjithë ne është mas 3 vjetësh. Çfarë do bëjë Shqipëria mas 3 vjetësh? Do jetë Shqipëria e maturuar. Kjo është dhe finalja. Po, do jetë Shqipëria e maturuar mas 3 vjetësh për të ecur vetë. Gjithë kjo luftë që të bëhet për 3 vjet është që Shqipëria të përgatitet për të ecur pa një program. Presupozohet që Shqipëria gjatë këtyre 3 vjetëve t'i jepet mundësi përveç granteve, elementit grant që ka marrëveshja, të dalë në treg dhe të marrë në capital market, tregun e kapitalit, të marrë kredi me kushte tregtare. Kjo do të thotë që Shqipëria do të jetë mjaft e përgjegjshme për projektet që do të bëjë, për fizibilitetin e këtyre projekteve dhe për larg pamësim e reformave që do të bëjë. Në këtë koncept do të thotë që janë të gjitha kushtet që brenda këtij 3 vjeçari ne të vazhdojmë të zbërthejmë dhe njëkohësisht para së gjithashtu të përkthejmë reformën strukturore. Ky slogan i madh që na kanë ndjetur gjatë gjithë kësaj periudhe dhe ne jemi munduar ta bëjmë, do marrë një vlerë tjetër për këto 3 vjet. Dhe unë do thoja kryesorja për të ardhur ke pyetja tjetër që u bë përpara, problemi i rritjes kreditit. Rritja e kreditit do të bëhet dora dorës nëse ne do të japim gjithsecilit titullin e tokës. Nëse dhe këtu është fillimi i reformës strukturore. Pastaj villojmë me reformën e privatizimit, që reformë që po ecën, dhe me zvoglimin e gjithë këtyre vulgaritete që unë thash, domethënë opozimin dhe rrisjeve që ekonomia jonë ka. Kjo periudhë 3 vjeçare unë them është e mjaftueshme, që Shqipëria të bëjë ndryshimet, për shembull, e nevojshme në përmirësimin e sistemit ligjor, për ta bërë kolateralin, garancinë, hipotekën vërtet të ekzekutueshme dhe të tregtueshme, në mënyrë që të kemi një treg bankar dhe financiar sa më të kontrolluar, sa më, si thua, të likuid dhe i gatshëm për t'i paraprirë dhe për të qenë pjesë e një tregu global nesër. Zoti Székely, e njëjta pyetje. Ç'përmirësim mund të ketë ekonomia dhe shoqëria shqiptare mbas 3 vjetësh? Cilat kanë qenë synimet tuaja që në nënshkrimin e kësaj marrëveshje?
If this program is successful, Nëse ky program do të and the jetë success depends suksesshëm on these people here in Albania, dhe suksesi varet nga këta njerëz këtu në Shqipëri, sepse ne nuk I zbatojmë reformat mbi të cilat kemi rënë dakord. Ne do të shikojmë stabilitet makroekonomik, do të kemi mirë administrim tatimor, menaxhim më të mirë të borxhit publik, një sistem financiar më të mirë që do të ndihmojnë klimën e biznesit dhe do të ndihmojnë bizneset të jenë më të suksesshme. Zoti Bode? Është dhe brenda mandatit tuaj 3 vjeç. Sigurisht. Atëre, për të qenë më konkret, kjo marrëveshje sigurisht do të ketë sukses. Realizimi I kësaj marrëveshje, sepse kjo në një farë mënyrë e garanton. Jemi në fazën, nëse deri tani qeverisja në Shqipëri është bërë me, si thua, me instruktorin e makinës brenda, në timon ka qenë një kryeminist, po ka pasur atë marshin e sigurisë dikush tjetër që e luante. Sot na kanë hequr instruktorin nga makina, po na kanë vënë 2 masa sigurie, 2 ripa sigurie. Kufizues shpejtësie, pra kufizim të objektivave tona në varësi me progresin, dhe një rip të dytë sigurie të fortë, 7 miliard kontingjencë. Kjo do të thotë që ne po startojmë për të, si thuash, për të reflektuar në mënyrë më të qëndësishme dhe më të përgjegjshme si qeveri. Kundrejt objektivave shumë të mëdha për të ecur shpejt, për të akseleruar në perspektivë. Mendoj që në 16/2 do të na krijojë tjetër situatë. Mbase atë kufizuesin e shpejtësisë do ta kemi, por ripi sigurimit nuk do të ekzistojë në atë përmas aq të madhe të lidhur kryq. Në perspektivë unë mendoj që eci do t'jenë evidente, unë po them që tashmë ekzistojnë të gjitha mundësit për një kapërcim cilësor. Për një kapërcim cilësor I cili nuk do të kushtëzohet dhe nuk do të, si thua, varet vetëm nga suksesi I kësaj marrëveshje, por do të lidhet dhe të kushtëzohet me shumë elemente tjerë. Ne kemi sot kapacitet për të marrë shumë kredi dhe për të dhënë shumë kredi. Ne kemi një rjet bankar, I cili duhet mbështesi dhe është në gjendje për të mbështetur biznesin. Ne kemi mundësinë për të garantuar një ambient konkurrues ekonomik në planin mikroekonomik. Ne kemi një program dhe kemi filluar procedurat për të bërë më të mirën e mundshme në gjithë rajonin. Për të realizuar që në një sportel, në një ditë të mund të licencojmë bizneset dhe në një ditë vetëm në një sportel të mund të dalin nga tregu gjithë secili që dëshiron. Kjo është duket si ëndër, por programi që kemi përpara dhe që tashmë është I përfunduar dhe me ndihmën e konsulentëve Bankë Botërore, një institucionit Bankës Botërore, ne jemi duke implementuar dhe të implementojmë shpejt. Ne jemi duke ndërmarrë një reformë fiskale jashtëzakonisht ambicioze. Dhe jemi duke bërë përmirësime po ashtu në sa I takon informatizimit, modernizimit të sistemit. Jo thjesht ta lëm, si thuash, në dorën dhe në vullnetin e individit, sjelljen e tij në raport me një biznes apo me një tjetër, por të jetë e monitoruar dhe e kontrolluar, të jetë e fiksuar në gjithë rrjetin. Çka do të thotë që veprimi I njanshëm, subjektiv, tendencios, ambicioz apo korruptiv do të ketë mundësi gjithnjë më të ulta. Jemi duke modernizuar me program doganat, jemi duke filluar procesin e implementimit të njëjtit program në të njëjtën përmas dhe menjëhershme në tatime, jemi duke futur në të njëjtin rrjet edhe sistemin e thesarit në Shqipëri. Jemi duke kërkuar dhe duke mundësuar që edhe sistemi bankar të jetë në të njëjtin pra mundësi për modernizim. Çfarë varet tjetër suksesi? Varet dhe nga ato që nuk kanë bën thjesht dhe vetëm me qeverisjen, nga një sër reformash të brezit të dytë që kërkojnë institucionet e shtetit shqiptar për të bërë dhe ato në të njëjtin drejtim, modern, të pakorruptuar dhe rigoros në zbatimin e ligjit. Unë mendoj që perspektivat janë të qarta, janë të mira, varet thjesht nga shkalla e angazhimit politik dhe po ashtu nga, si thuash, përgatitja që ka edhe institucionet tjera që nuk kanë të bëjnë me qeverisjen për të futur në të njëjtin ka, për të ecur në të njëjtin drejtim dhe me të njëjtin ritëm. Të shpresojmë atë zoti Bode. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë edicion special I cili tentonte shpjegimin e marrëveshjes midis Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Qeverisë Shqiptare, marrëveshje 3 vjeçare, e cila do të jetë vlefshme deri në vitin 2008, pra një marrëveshje e cila synon stabilitetin e mëtejshëm të ekonomisë shqiptare si dhe përmirësimin e parametrave të saj. Gjithsesi, do të rishihemi përsëri në emisionet e ardhshme. Natë e mirë dhe miropafshim. Nga
YouTube.